e shoku i mirë, ai të urdhëron për të mirë, shoku i mirë, ai të ndalon nga e keqja, shoku i mirë, ai të mëson dobin e dobishme, ai të mëson mësimin e dobishëm, shoku i mirë, ai është i cili ty të mëson të vërtetën dhe të thuash të vërtetën, shoku i mirë është ai i cili të mëson të urcin, shoku i mirë është ai i cili ti plotson nevojat e tua nëse ka mundësi. Shoku i mirë është ai i cili është krahu jot, është përkrahja jote. Shoku i mirë është ai kur ti ja përmend Allahun, ai lakmon pas shpërblimit të Allahut. Kur ti e frikson për Allahun, atëherë ai i largohet ndëshkimit dhe i largohet çdo lëndimi. Shoku i mirë është ai i cili mundohet për ty, edhe kur je prezent edhe kur mungon. Shoku i mirë përkujdeset për ty edhe në prezencën tënde, edhe në mungesën tënde. Shoku i mirë ta fol gabimin, shoku i mirë ta mbulon të metën, shoku i mirë ti tregon të metat e tua, ti tregon ty dhe jo të qerve. Shoku i mirë është ai i cili kur ti mundohesh për ka e mira, ai të përkrah, edhe ai është me ty. Kur është në pyetje ndalesa ose harami, ai të ndalon edhe të mëson dhe të thotë që ki frikë Allahun, sepse kjo është ndales dhe nuk lejohet një gjë e tillë. Shoku i mirë të nxit për pendim, shoku i mirë është ai i cili në vazhdimsi të nxit për mirësi dhe të nxit pas ndejave të dijes dhe poshtë pas ndejave ku përmendet Allahu Zotxhel. Shoku i mirë kur është me ty afër, ai nuk ngopet duke biseduar me ty. Shoku i mirë kur ti je larg, ai nuk të harron edhe për mallot për ty. Shoku i mirë, ai mundohet vazhdimësi që ta zbukurojë të mirën dhe po ashtu ta bëjë të urryer të keqen. Prandaj një prej të parëve ton, një prej të mirëve të parëve ton, kur erdhi momenti i fundit e porositi birin e vet. Dhe i tha o biri im, tha nëse e shoqëron dikë, shoqëroje atë i cili kur ja bën një shërbim, ai ty të mbron. Kur shoqërimi me të ose shoqërimi me të të zbukuron, kur ti e bën një të mirë, ai ta përmend. Kur ti e bën një të keqe, ai ta mbulon atë. O binim, kur ti e shtrin dorën për një vepër të mirë, ai gjithmonë do ta shtrihet dorën dhe do qetë krahu yt. Prandaj tham disa prej të parëve ton, ta kapuni për shokët e drejtë, për shokët e mirë, sepse ata janë zbukurim në rahati dhe po ashtu, ata janë buroj në vështirësi. Prezenca e të mirëve, prezenca e të zgjedhurve, prezenca e të e atyre të drejtëve në një shoqëri i ban njerëzit që ti tërheqin ka veqe e tyre dhe ti kenë si shembol tyre. Nëse ata nuk i tërheqin, njerëzit do të shkojnë pas tyre. Prandaj do thot shoku tërheq me moralin e vet, tërheq me sjelljen e tij. Ai është i tillë që me adetet e tij, me tabiatet e tij, me moralin e tij e tërheq atë tjetrin dhe ndikon tek ai. Andaj e shef një besimtar, nëse shkon me një vend ku në mesin e tyre janë 99 besimtar dhe vetëm se një është ose ma mirë themi 99 hipokrita dhe vetëm se një është besimtar, ati i lakmon zemra dhe janon zemra ka i besimtari dhe shkon tek aj. Ka shans dhe ka mundësi kur gjendet me një mezhlis të jenë 99 besimtar dhe një hipokrit, dhe hipokriti kur të hinë atë mezhlis të shkoje tek hipokriti, do thot soj i vet, loj i vet e tërheqat edhe e nxit do thot për kaveqa. E jona mbetet në vazhdimësi që ne ta kontrollojmë veten tonë dhe ta luftojmë brendësinë tonë, sepse nëse ne e shohim që zemra jonë po hik nga e mira dhe po hik nga ata të mirit, atëherë ne kemi nevojë ta shërojmë zemrën tonë me qëllim që ti duam ata dhe ta duam të mirën.